Në farmacitë bujqësore në Kukës nga kultivuesit e gurit ka një interes të shtuar për të përzgjedhur farën. Në raport me një vit më parë, në këtë sezon të mbjelljes ka pasur më shumë shitje. Se kanë interes për me miell. Vjet nuk kanë miell në fare. Domthonë si vjet kanë pak interes më shumë se vitit e kaluar. Nuk është se nuk ka interesim, ka, po domthonë shpenzimet janë pak si të shtreta. Punimi ja pak i shtrejt. Ilmi Sylla, shitës pranë farmacisë bujqësore, thotë se rëndësishme mbetet dhe përdorimi plerave kimik ose organik nga fermerët. Pa dopin ose pa shumë ato nuk mjellet. Po dikush ka plerin e plektorise, e mjellin edhe me ata, me dopin e me asjet e mjellin. Ka interes. Ko zone shishta vezit ka mjell. Pa dje janë shpenzu rreth, do më 2 ton, 3 ton parë, si kanë shkull patatën edhe kanë mill farën e grurit, kanë mill grurin. Tani është fusha e shtisht. Mbështetur në kushtet klimatike, sezoni mbjelljes së grurit mund të zgjasë deri në fund të muajit nëntor. Ka, afat ka, do më edhe në muajin nëntor është faza e mbjelljes. Çmimi në raport me vitin më parë i farës? I njëjti çmim është. Nuk është se kaluajt çmimi i farës ose i jashtë në i plerave. Plerat kanë rënë më poshtë se vitin e kaluam. Kurse fora është një i njëjti çmim. Ajo që vjet re për këtë sezon është ulja e çmimit të plerave kimik që ndikon në kostën e prodhimit për këtë kulturë bujqësore.